telefon, o çuna, janë rrena. Asnjërit s'jam lutur unë. Janë rrena. Janë rrena. Unë mund të kem thënë po, që po me Babale kam hyrë të parin. Po jo se më pas ka ngritur mua Babalja. Nga doli ky film, Allah? Ta E thot kupton ti sa Castillo, thot more. Babalja mua tani? Po ta thot Castillo, more. I mori na 2000 pikë i çdo lojë, rrije koti. 500 pikë. Prandaj ta bëri. Grupi na bëri Ha? për tap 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 edhe share. E, ky s'kupton fare sensin e lojës. Ata i flasin lojës në atë mënyrë, ky se kupton. O Leonard Geli, faleminderit që më nisha. Hiqi këta zhulaqet, o... Të gjithë O rrugën. Besi na bo like, na të nisha. Like, like, Po like. pak të marrove punë, more. Ku ishe këte ishe nga unë. Këte hapër. Hajde njerëz, like a like. Bojën Çuna goca. Ku ma morë lojën. Qëro si kena këtë. Erdhë Beturina këtu, e sa prit heqim sa Beturina. Iqi, iqi. Po mbi një hale, se ko Kena që qoj. avionin të pëlqy të galeria, lali. Garë lypsa. Na bëri like, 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 like edhe share. Goca. Çuna goca. Ose mace. Ja kemi njëri për Eu. snipe, t'ja morim lungos. Do t'ja marrim ne lungos. Erdhë. Do t'ja marrim ne lungos lojën. Ta morin karterat e vajzave, hajdeni. O, kusho, bllokoje këtë invizibile, vlla. Se ky pjeti muhabet ka. Po protest i e vlla. E, hiqe këtë, të ik tike ti mos 20 time. sekonda për një snipe. Ke të fala nga Miza, çuna. Miza karteli. O, Miza. O, ku jere, Miza? Miza. O, Miza. Po I 10 sekonda. Miza. O, çuna ka Mizën këtu ere. Ku është Miza, vlla? Nuk isha mram këtu. Ku ishe, more? Miza e bjerit ere. Ku jere, Miza? Like dhe O, share. Miza e bjerit. O, Faleminderit po gjithë. Miza, po na sulmoj, vlla. Nga share I një. kokrat e vlejshma. Klasën nga inati se lunga çau vetëm TikTok vlla. Po sulmohemi nga TikTokrat e mdhenj vlla plasën Miza. E qa bë. A ju to Po like are, like, a Esa. ke të dy. Ja kisha punë pra, a, po, e di, lali, e di. O bebe, do t'jo që një sekond. E di, e di. Se më the nga ajo, thash kush ishte ajo se bëra O bebe, xhiloze. o Esa, o Esa, o bebe, t'jo Po pak. një gjë, po një gjëjmë. Kur isha unë që hapa TikTokun që erdha në Republikë Dominikane, Ha? unë me thënë drejtën në Shqipëri, aty shpërtheva. Po. Do me thënë, po përgjoj pak, lutem. Tut një gjë jam, po. Tani unë fillova në Republikë Dominikane, shkova në Cartagena. Kur shkova në Cartagena, unë atje shpërtheva. Shkova 700 veta live, shkoj 700 veta. Kur ishe vetëm, po. Kur isha vetëm, pa hyrë asnjëri. Po. Ti e kupton? Po e di se unë Pastaj- kam hyrë që para disa muajve me ty. Edhe Po me kjo ta shpjegoj unë. Tani na del babalja që thot ishe ti me 7 veta, me 70 veta. E kupton ti? O po le të shaj, s'po ma ndje mu qa shaj, ashtu shaj dhe unë s'po ma ndje po. Tani, kur isha në Cartagena unë bebe, shkova 700 veta dhe live im nuk zbriste nga 150 veta, 200 veta. Nuk zbriste. Më kupton? Po. E na duhet të Tani- po. Tani kjo pak. Shkova unë E kemi dhe dy, çuna goca. Shkova në Republikë Dominikane në Baja Hibe. Atje unë kisha 700 veta prap vetëm. Tani na del që bëri profesorit famshëm mua. Unë me profesori kam hyrë një herë. Një herë vetëm ka marrë ai mua. Po. Përshëndetje, Valon. Tani ku më dha fam profesori kur unë kam hyrë një herë? Një herë më ka marrë mua bende si. Duhet dhe Edhe një. aty thash fam kulon. Profesorit, më mori kur isha te Pablo Escobar, te varri. Aty bllokun apo jo live-in. Aty më hoqi i follow profesori mua, se i mora famën unë. Edhe su futa me unë. Tani dola, pas ka na del që më beka profesori. Ç'ne profesori mu se jo kush është profesori, ai në Terezi valla. A njerëz, përshëndetje Asa. A njerëz Ndërsa 3 për 3 babalja- Ersa, po plotësojmë 3 fishek zjarri. Ndërsa babalja thot tani mua live, më i pas kam lutur babalës. Unë babale dhe Kozakun si ka marrë kur telefon. Asnjëherë si kam rënë. Të dyve Ta ua ke di numrin e gjithë telefonin? He? Të dyve ua ke numrin e telefonit? S'kam numra telefonit njeriu në TikTok esa. Okej, okej. Nuk kam numra Whatsappi unë. Unë s'jam lutur kujt TikTok. Unë i kam shkruajt vetëm një herë Mojsi Dodës, Ah. pa u pa u ashtu, se më tha një gocë në Amerikë e kam njeriu ti mik, shkruaj hyj me te, po. Në fillimet e mia kur se njifja. Okej. O Miza, Edhe një karteli. respekt për tre tesa. Pritë se kam Mizën këtu. O Miza, të bëra follow, më shkruaj numrin. Krejt like edhe Një ka share. dha. Krejt për tre. Nasë në nati se lungua hana nas, ha, rri me buza bën jetë luksi, edhe i qajnë halli lungos, lungua ka shpërthyer vetëm TikTok, mos na dalin e tani, rensa këtu, jo me 7 veta, jo me 5 veta. Luan. Na bëri krejt like, like edhe share. Hajde njerëz, like, like, po e Deri marrim të këtu. lojë se 700 pikë është. Na, sa është ky muhabet dy bire i kot këtu? Se ja morim, ja morim, ja morim lungos. Hajde ne. Hajde njerëz, like, like tesa, çuna e goca. O e tha, e kupton ti, po dalin TikTokera, Chester Besi, faleminderit për likes Nisha. Po dalin tani TikTokra që thot, më pas kanë futur këta mua. Unë se kuptoj pse bëhen këto muhabete vlla. Ku doni dili jo shoku? Lungua ka qarë vetëm e di tërë publiku TikTokut. Besi, Fesni mu nga kush. Mos na dilni tani ju si njësha, Like, dy birra i kos. Thon, u e lutur ti, për e qa thon këta, që u të lutem njerëz, ajo Terezi tjere. Unë kam heq kozakun, kam marrë dy tre herë, s'ja kam hapur. Unë tregon mua, u lutem, që unë të lutem nga e Terezi tjere. Çuna goca. Një ke mirë lungo tjere. grupi. E kena në Jo, një unë- snipe njerëz edhe këte tesa. Nuk kam marrë audiencën këtyre unë, edhe plasën nga inati, Allah, i e ka na lini rahat, mos i bini me telefon, mos na bëni si të fort. Fort jemi vetë ne. Çuna goca Bëni të lejë tri tre Chester Like, Gini, Na bëni par par Igor. Tesa, krejt bashkë, çuna goca. Na na bëni par par. Ne ju doni të Allah, Më hapa buza. Ne ju me lumën e bëni si të fort. Hajde po pranu e dire. lojën, hajde, like share njerëz, krejt bashkë Ku janë tesa. ali rahat? Tap tap tap. Hajde njerëz, një Na avion dal- na duhet për sot, një avion, kush po na e plotson një avion njerëz. U e fton qosja, faleminderit vlla. Like share njerëz krejt bashkë tek esa. Tap edhe share grupi. U dha që qa të lexoj Krejt vlla. për dy njerëz tesa, krejt për Na dy. për dy, për dy. U dha që jere. Kush po na i plotson Na tre fishek desha- zjarre do njerëz, tre fishek zjarre, nga një pikë 3000. Doli ky Hodhi film mirë, quar vlla. Ne u lutem këtyre vlla. Jena për dy Po, njerëz, ku ke? për dy. Ku ke qarë thot ky? Vetëm se ndjek 5000 vet. Për dy. Qa thot kjo vlla? Ej, thot njeri, qa vetëm kur ke çar, qa thot kjo vlla? Vetëm po kur ke çar vetëm qa thot ky? Pse ndjek 5000 vet? Që sa pyetje e bukur e çuna. Këta që na dalin ca tipa këtu nga bëjnë si të zgjuar o esa. Mm. Na dalin ca lepurusha këtu, edhe bëjnë si të zgjuar, thot pse ndjek ti 5000 vet? E di pse ndjek 5000 vet unë? Unë ndjek 5000 vet, prit, prit, se unë jam ndryshe nga tjerët, o Barbon, ti Barbon, që shkruan këtu më, i, ti i zhduku nga live im, unë ndjek 5000 vet se unë jam ndryshe nga tjerët, se mbaj veten për vit Lajka TikTok-u. njerëz, lajka Unë i tesa. respektoj gjithë njerëzit. Ti lepurush, more vesh. Edhe shko gric bythur zhduku nga këtu, Barbon. Mos shkruaj mua këtu lepurush. Qa bën Londër ti mor Barbon? Qa bën ti në Londër mor dhe në Londër të kapun ty mor Barbon? Edhe në mes Londrës ku dush ti mor Barbon. Ik mor Barbon. Ah. Ik mor Barbon. Pse ke ti thot 5000 follow? Po do ke mor 10000 follow. Të plasni nga inati. Ja, erdhi ky me dorinë e tjetër. Londër jam mund, thot protekti, ma nxirr mua. Na dolën të fortët e Londrës çuna. Ikni mor, ikni mor pallosha. Erdhi grupi babalës thot njeri. Shne unë ere, ike na lini rahat. Po ndjer për live. Unë ha pisi duqja këtu, ana anase lëng rrushi, me buza e me gjera, një gere xheloza invidioza na lini rahat. Njerëz krejt për dy te. Grupi Lemeria. Di krejt top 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 top. Tre pikë njerëz. Erdhën min nga andej. Kanë ngecë sa po duhet më. I bëni krejt like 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 edhe share grupit. Se njoj më lungu i Bolonjës thot ky. O Miza, po s'më njojnë e Miza. O Miza, tregoj çik këtyre barbonave. Ca ka qenë lungua? O Miza, tregoj këtyre zorracive që lungua, këta që kanë, se na erdhi njeri këtu. O Miza, si prish njeri unë shoku, mua më sulmuan. O Miza, tregoj çik lungo i Bolonjës. Lungos t'i vinë anës ta barbonat, se lunga ka breth me C200 që në nënd, me antenë personale, Krejt like like. e, Na ndihmoni çik more, kush po na i plotëson tre që në fshik. 98-ën, ta se dini qa ishte. Se dridhesh thot ky, unë s'po dridhem, unë. E, po vari, e, mire ke prote, ke të drejtë, vlla, më fal prote. Njerëz, lajka lajka te Esa. Ke të drejtë, vlla, ke të drejtë, vlla. O Miza, Hani krejt o like. Miza, ku jere Miza? Ku jere njesh? E, Miza i Romës. Luka ka prish nga 5000 nata, thot Miza. Po lere Miza ti gjekta Lajka për lungën e. njerëz te Esa. Ta çuna barbona TikTok-o, kur Vin këtu, bëjnë të fortë TikTok o Miza. Ku din gjë këta, po din gjë ata Miza. Po ku jere Miza? Po Miza, ananas Kolumbia dha. Pa qeruar e hamo. O Si e Esa, ha. që kush është Miza? Ah, Miza, moj, Miza, e ke këtë gjynë herë Mizën. Mizën, kush është Miza re? Me gjithë lëkurë e hëngra o lunga, po qa? Është është njeri nga lagja një maj, kam jot në Itali, në 99 në Romë. Miza Karteli. Hajde, Miza, hajde. Po pse i thon Po, Miza? vllaçi. O snipe njerëz, snipe, snipe Esa. Ne mori lungo. Snipe. Na erdhi Miza, snipe, vlla. Esa. Na duhet që Lajka po të shër, një lajka shër, ananasi. lajka shër. Na duhet si këta njerëz pozitiva. Na duhen ujqit e vjetër. Mira me Erdhi Miza çuna. O Miza. Tap tap share grupi. te quiere, Rol zoti vlla. Miza Karteli. te quiere. A se kena për O, zgjoni të shiko çuna, bëni tre piksha te Esa, lajka shër te Esa, çuna goca. Sa historia ka Miza me lungun, këta si kanë ngrënë buk. O, o, o Esa, ky Miza që po them u ty dëgjon, moj, sa është histori e bukur. E, mo. Miza ka pas kalan, kalan e Sarandës. Ti na bëj për tre ato. Ej, kalan moj, me fe... O Miza, qa viti e ke pasur Allah? Kështjellën e Sarandës. Miza Njerëz, Karteli. lajka dhe shër njerëz. Lajka dhe shër te Esa, çuna goca. Like e share, hajde. O robot, më bo like aty. hajde. O njerëz, si më pak bre. Lini Kush për robotin. vete, thot ky. Po mire s'dua unë, o jeta është e, o çuna, jeta është e bukur, shiko çik këtej përgjigje ty vlla. 2012, o Miza, njerëzit ngelën tu komenton lungon, pse nuk ndron bluzet, pse nuk ndron këtë na, e, e kupton ti, shiko çaj ide ignorante që kanë njerëzit tu TikTok, o, o Miza, Më bëjnë, më thot njeri mua pse ke ti 5000 follow. Shiko sa budallare. E kupton ça barbona që janë këta vlla? Grupi edhe dy. Ore pse përdridhen? Tani shikoni çiko barbona ju që gjykoni mua. Edhe dy lule njerëz. Këto janë robet e lungos. Dhe dy lule Ju që qani halli lungos. Edhe dy lule te Esa. Pantallona, bluze, bluze, pantallona, bluze, bluze tjetër këtu. Ore, Edhe një lule o njerëz, O edhe një lule. barbona, o barbona. Edhe një lule mos e lini për një lule, Ore, çuna. sa të lule unë tani. Unë jam i acaruar tani. Du të flasa vlla. Or barbona, o zorraxhinj, ju negativat. O çuna dëgjoni pak mo vlla. Erdhën këta barbona, jo barbona kur kur është veshur lunga me firmato me Levi tra Strauss, ju se dini ça ishte e bluza. Rrije me kanatiere të Enverit, or barbona. Këto që po bën lunga ju s'i shikoni në ëndrra. Ju që po na shani neve, o barbona TikToku, o zorraxhinj. Lunga ka bërë jetë mega luksi dhe nuk vjen burret këtu. Të TikTok, unë jam njeriu thjesht o barbona, po ça dini ju nga jeta mor plera, se ma acaruat, ça dini ju nga jeta mor plera, ça dini ju nga jeta, ju dini vetëm shikoni rrobet si vishet tjetri, or barbona, jeni mbrapa me mentalitet, o xheloza muti, ju jeni mbeturina, ne ham pim bëjmë jetë luksi, ju na gjykoni ne, pse bluza pse o injorant, Ka ikur koha e veshjes o barbona. Pasanikët italian, pasanikët italian bosat rrin thjesht, rrin si hallexhinj o barbona. Po ça dini ju mor? Po ma acaruan se s'kani, po çuna e di pse acarohen, se s'kan inteligjencë sa barbonat. Nuk kanë inteligjencë, janë të vegjël. Lajka njerëz krejt bashkë tek Esa, çuna goca nuk e di pse herë pas here po më ndalet interneti i shtëpisë, nuk e di pse. Lungo u xhiron si u do qefi. O zorraxhinj. Unë i respektoj njerëzit e mirë. Prit me Esa që na çmende Allah s'na le të flasim. Jo jo prit se do t'ja them gjithra. Llumra pa tru. Pse e thom tha njeri tani mua ke ti 5000 follow. Po më do qefi mo barbon. Më kuptoni e çuna? Po jo re, Se të prekën, po më prekën e lan fi, lan, len fri. Më prekën pse, se bëj si piçkë, vajtë më flasë shumë, roboti Leonardi, Sa zorra gjithë e mutit, o barbona, Lungos nuk i bëni dot ju gjërat që bën Lungua. Lungua ua shkrin, u shkatron juve. Tek pull. O barbona, Se na hoqat mendje boll këtu na bëni vipat e shani tiktok trimat nuk shajnë tiktok po jo mo vjen inat mo vlla po ça e dini lungon ju mor barbona në a jep tereziti mor barbon lungo ka ndru 40 makina në jetën e vet ka ngrënë ka pi si duhet dhe s'vjen burret këtu rri urt s'lihem unë s'tregoj unë ça bëra andej Po jo re mo vjen inat mo vlla, se na acaruan, vijnë këta zorraxhinj, na bëjnë e këta na tregojnë jetën. Lunga ka bres 75 shtete të botës, vijnë këta barbonat të japin mend Lungos. Lunga është filozof ere. Filozof, profesor, doktor, me doktor, me me me, me patent. Nuk ka shans kush filozofinë time. Ta kenë këta tiktokrat, këta janë mbaru mere. Dalin aty bëjnë si njësha këta e si pordhatër. Ikni mor barbona. Nisha. Se më fale Esa se na se na acaruan mo. Shkatërrove veten. Krejt për dy o njerëz, krejt për kastile ta bëjnë. Po. Duan me ta Duan nxjerr. Po jo re se më acaruan Amiza. Lunga ka pas. Njerëz krejt për dy. Esa. Po Esa. Lunga ka pas se 200 880 me Mersin me Mersin 197-ën e kupton ti këta s'kishin dini ça ishte biçikleta vijnë këta tani vjen vjen X-i mos them emra të ngrita unë bëra unë ça ngrite ti ere a jep terezi ti ere me ke po flet ti ere ça më bëni si të fort ju mua ere e po na gristi s'ma ndjen për as kur as kënd mua Mos më bëni mua të fortët tu TikTok. Po hajnë trikën thot ky. Po jo mo vjen inat mo vlla. Ça më bëjnë mua këta si pëse këta janë barbona vlla. Skarbiu, unë nga Andresi nga Belgjika ju përshëndes. Të ngrita unë, të bëra unë, thot. Je garante, s'ne ti ngrite mua ku s'je të vlla. Po i plotësojmë. Je garante, më ta bëri par par. Nuk po njerëz të esa, kush punë e Na duhen 10 pikë, kush ka 10 pikë? Se hoqa ato dufin, o Esa, e di pse hoqa dufin. Se unë jam, jam i mirë me njerëz, respektoj, po njerëzve kur u jep dorën të marri krahun. E, po se më thoshe dje mua ti pse bërtet. Dhe po shikoj që kur të akuzojnë padrejtësisht. Po ika se na mbytën këta mbeturinat e TikTokut. Pra, ja, shikoj. Bëj si njerëz këtu. Po esa një fort nuk nuk shan TikTok. Një që është i fort. Vjen të kap aty, nuk shkruan aty TikTok. Tani jo, qetësou edhe ti tani edhe të na bërë edhe ne me dhimbje. Po esa, po nuk qetësohem mu se po dal unë tani, dalin njerëz ditë për ditë futa unë, ngrita unë me 70 vet, me 30 vet. Po ashtu do thonë ato 70 vet tutje. Me ta curu nervat. Kisha 700 vet nga binarët. Dominikane. Ja arritën qëllimit pak të nxorën ty nga binarët për momentin. Po jo me jo, nuk e, po më bëj këta mua si të fort. Unë ha pisi duqja, këta mbeturinat. I garandin alini rahat. Lajka, lajka, çuna goca. Ecim I forti nuk të ndjek fare, thot Armando, bravo. Një gërën alini rahat, se prit se bëra i. Po i vinë këtu dalin tërë si gango këta. Mira, me mira. Nuk nga ka prish nga 1000 dollar dita në Itali, rrite me 100.000 dollar në çantë, vin këta barbona tu me u lungon. I marr barbona, lunga ka pres në Evropë që ndesë në endën, i ndronte makinat si mbreti grat, vin këta barbona tani me mbul mua, zorraxhinj. A mbarove, re, se na lodhën atë trup, për zotin e Jo, më jam i tharu më dha na bëj ca Po pi. So, pra se e ki. Ta mi këtu na bëj si njerëz ne këta. Qa ti ti morë? Na i ka njerëz të isa, krejt bashkë çuna goca. Tani Ku i krejt gjenje, i ke ikti fani Albania. Njerëz, I ka na lera ata do të dishti tani ku gjenja unë, ku gjenja unë. Sot shkruash që ku i gjenja, Allah, na lera ata, Allah. Qesh, qesh lungo se jeta është e bukur. O, Po, unë e bëj për të qeshur këtë, sa qeshim. Arti byta. Po i ka se na shmendën, Allah. Tap, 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 tap. Ore lajka ju të mitë se më të shmendët, ore. Ja, do mbushë Bëri me dhimbje muaj, koke ky tash. budalli more. Ore më bëri me dhimbje koke, më të di që tash. Prej teje, po më dhëm kokën do pi paracetamol prej teje. Pse vërtet ore? Zotin Ata unë kam ka stile ta alergji. bëjmë, ore. Neglizhoj fare. O Lajka, Esa, lajka, lajka. ah. po vjeri pse e sampa balen ti mere. Ore, po, po çuna ju po dëgjoni që po shaj njeri këtu unë? Tani erdhën këta kartelat e ba, këtu të babales. Tani s'po marr vesh unë, unë po shaj babalen, ore jeni Tereziu apo jo ore? Ue, qa shpifni Ka ju? shaj njeri asi gjo, mos, mos ashtu. Ue, qa Lajka, lajka bëja. të esa. A do marrë një lojë, more. Ah, kisha marrë një avion kisha ikë. Ore po, ta... Babale thot ky e shave ti. S'po ka mund të shaj babalen more, a jeni Tereziu apo jo ore? Sa më ka bërë mua babalja me shaj? Unë shaj kush më shan. Lajka njerëz, lajka shërë të esa. Mos shpifni kot ju, çuna, morët vesh. Lajka Po na bëj të njerëz. Të gjithë bashkë. Mua po rri këtu me kokat e Kolumbisë, Bëni tre pikë. sa më vjen mua per per. Ikni më barbona, na lini rahat. Jetë e lungës e shikoni me tilbiu. Të plasin xheloza thot njeri. I ka dhënë na lini rahat. Po i bëj të si njerëz këta. Pse ke ti? Thoshte një budalla ty mua e sa? Për tre. O e, o esa, o esa. E more, Po, prit se ky të paktën s'po shan. Thot ky Bisha, Bisha i Tiranës, Bisha Bisha thot, pse po i bën babalet si i famshëm se babalja të ka nimu. Por pallosh! O pallosh! Oh, Nuk mos e ka ndimu oh, paracetamol, ajde Nuk ka e të vetëm o barbon! O O, zora! paracetamol se vdiq. Këtu kuni mor, ka lajm. Këtu kuni mor. Dhimbje koke. Po na la me të rrim sa më gjatë se kështu më më bëjmë me dhimbje koke. Këtu kuni mor barbona! Për zotin. Jo, mo mos e blloko Jo, më jo, lere mbylla aty. tash, për zotin, se ku ta dje që të fillonte, o pallosh. Këtu kuni mor barbona! Na bëni krejt like, Luma ka qarë vetëm mor plera, luma Më ka hapet qarë të koka. jetën. Lajka shërë njerëz, krejt bashkë Se tek ka esa. ndimu kush. Unë kam ndimuar njerëz. Por barbona. S'ka ndimu kush mua TikTok o zorraxhi. Kam qarë vetë me forcat e mia. O plera. Lajka njerëz. Se ma ca harua vlla. Po, dashka të nxjerri këta që atë e ditë të Në Shqipëria. njerëz 10 pikë esa, 10 pikë, 10 pikë o njerëz. O, o Leonard, tjera. Tjeri, to, o, Ma, ke marrë famën me forcat e tua. O, Po, më plera! ka pirë kafe sot, po e thash. E ka Ore, nga po që ja, s'ka ja pirë të rruat qerose, e... fin, Po e faleminderit. tha, po duan të mulin mua. Bëj me Po dhimbje ti, kokë, po duan, bëj po e tha, po unë, më ti- o e tha, të bëj një pyetje ty, ti si thua, TikTok ka Drejt ndihmuar ka i njeri apo ka shkrejt, po bërë? s'ka pirë kafe, ka nga që s'ka pirë i shkrejt. Po e tha, Here, here, se të po bllokova ju se pyet vdiqa. juve. Po po më dhem Ti si koka, thua, më unë kam më qarë, koka, se vërtet. unë kam qarë vetëm apo më ka ndihmuar njeri në TikTok? Unë e si di thua? vetëm, o vlla. Bravo! Po ti bebe, Nuk po bën thotë. O po bën. Ha, bebe, Se do si e gjej, di do ti? gjej avion, inshallah bën. Abrakadabra bën. Qerosi. Qerosi kam vlla. Po s'ka ndihmuar pa pare. Po e tha, jo, e ti qa vje për të qeshur mo me këta? Krejt për tre çuna goca. Se mua më kanë marrë këta për famë kur isha Kolumbi te Pablo Escobari. Si ka marrë unë? Por po. Po qetësohem çuna. Po kanë hyrë lek, i bëjnë. Që di që do t'i bëjnë, do t'ja... Hajde njerëz like atë esa çuna goca. Krejt për tre o njerëz të esa. Po Santiago, po Santiago, gjon ti qa, qa del këture? Pas kam qenë me 30 vetun. Shë qa llogari, shë qa, qa, qa llumra, shë qa e, sa xhelozi pas ka TikToku, më vlla. Plasë se i lash pa, i lash pa njerëz, vlla, i lash pa, pa famë. Po qa e mo esa, o njerëz. A po e marrim? Po marrim këtë lojën, hajde një. Po Santiago e di vlla po, do shprehu në njerëz se janë bërë këta TikTokrat e kanë bërë personal TikTokun. Nuk, nuk do pi ky prandaj sot, e ka lënë që nuk do pi dhe është acaru. Të drejt ka, po, po vërtet pak si shumë. Po Esa, po jam i revoltuar, e di pse. Po, pra po, se po, ja, je ja, dhe ja, pak ta e shpjegoj acaruar, na unë që aty. se që s'pi. Janë bërë këta TikTokerat, janë bërë këta sigurisht TikToku privat i këtyre. Ik marr Kristi brëvrande. Mos na acaroni, barbona. E bë TikToku Jo, s'ka tuaj ju. pirë, kjo është Ju do qepi juve. Se tha nuk pi sot, s'kam pirë. Po jo me Esa më vjeni natë se e kam bërë TikToku personal. Jo, të drejt ke, po Ju jo më kaq mëra Kristi pyllur. jo kaq sa Bëri të kërtasësh ti se na dhe bëri me dhimbje koke. Mirë, nuk flas nga do qetësohem Allah. Qetëso, të drejt ke, po jo aq fare se sa e more ti një një orë ke me Po na janë bërë, po na janë bërë këta TikTokerat, Ka e stile kanë ta bërë. bëjnë. E, Le e kam bërë, e kam bërë personal, e kam bërë TikTokun personal alla. Kush po na plotëson një avion më për galerin? Ose tre fshik zjarre, lajka, lajka, lajka. Barbona, vini këtu na gjykon të ngrita unë, thote. Pa, e, po si nuk kanë turp, vjen tjetri thot ngrita unë ty, thot. Si nuk kanë turp ta njerëz Allah. S'kan sedër këta Allah. S'janë këta njerëz këtu. Kërkon Allah. gjithmonë për çdo njeri, po. Sa janë këta njerëz pa sedër kështu, pse më ngrite mua ti herë pa dhash. Unë me 700 Lajka njerëz. Një Dhe të snajp. ngrita unë, thot. Që e Terezi tjere. Ka ngrita tjere. Unë të ngrita tyre, po t'jap fam. Ti po merr mua për fam. Një garandi. Hajde njerëz, hajde. Profesori. Lajka Unë profesori se njoh fare. Lajka share. Larg lypsat. E lash lamri lej. Po acarova Allah se ta se njoj lungon. Ta njoj lungon e mirë. I grupi na bëni krejt tap tap edhe shit. Profesor Palloshi. I garandi. Atë e di tërë Shqipëria që unë çava vetë TikTok. Mirë, si jeti. Lajka, lajka, çuna goca. Hajde njerëz, krejt për dy tesa, krejt për dy. A kena mundësi krejt për dy, krejt për dy. Ajo tjetra, ajo tjetra rri tërë ditën makinë ajo. Mori njëra mua, unë s'doja t'hyja fare me atë. Është njëra që rri makinë 24 orë. Kam Nuk e droj dot fare Allah. Unë i Një kam nga Allah. Grupi, kemi grup. Lajka share njerëz. Hajde, bëjmë bëjmë tre pikë. Faleminderit. Tek like. U vini natë thot Raveni se shpërtheve ti. Babalja thot njëjtë ka majt me lek, kur është Terezi Lajka Qeqe. njerëz, lajka dhe I share. grupi na bëni krejt like, like tre pikë. Hajde. Faleminderit. Hajde bre njerëz, lajka share tesa. Po hoxha, qa thot ky? Iqi barbon ato. Kush o? Mos lër mbeturina këtu. Ë, sa u bë aty o ba? 3000 pikë shkova u Elton Qosja.